Jashtë dorëzuni ftesë e presidentit Mejdani për ta vizitu Shqipërinë në një moment që ai e konsideron të përshtatshëm. Sot zoti Rugova ka deklaruar në konferencë për shtyp, por edhe zyrtarisht më është konfirmuar nga kabineti i se zoti Rugova në rastin e parë që i jepet mundësia do ta vizitojë në Shqipërinë. Përpara zoti Rugova do ta vizitojë në një delegacion tjetër në Shqipërinë para mbrëmjes. Sot kam marrë nga kryetari i Kuvendit Popullor, zoti Gjinushi, një ftesë për kryetarin e Kuvendit Republikës Kosovës, zotin Idriz Ajeti, me të cilën ai fton për ta vizituar, për të bënë një vizitë në Shqipëri. Unë bisedova me nën kryetarin e Kuvendit Republikës Kosovës, zotin Ilias Kurteshi, dhe ai më përcjelli qëndrimin e kryetarit Idriz Ajeti se me kënaqësi e pranon ftesën dhe pres që javën tjetër një delegacioni Kuvendit Republikës Kosovës ta vizitojnë Shqipërinë. Mendoni se do të arrihet një konsensus mes forcave politike në Kosovë dhe atyre në Shqipëri për zgjidhjen e çështjes Kosovës? Unë mendoj që nuk ka asnjë arsye të mos arrihet. Në të vërtetë ka përputhje në shumë çështje të rëndësishme të gjitha forcave politike, por dhe faktorët ushtarak në Kosovë dhe atyre në Shqipëri. Po i përmendi vetëm disa, në rëndë parë ka një konsenzus plot rreth qëllimit tonë, do të thotë përfundimtar që është për Kosovën shtetë sovran dhe të pamvarur. Mandej edhe çështjet e tjera. Unë mendoj që nuk ka asnjë arsye të mos arrihet te ky qëllim.